Vizita e kryeministrit Edi Rama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka vijuar me një takim me senator, kongresmen dhe përfaqësues të këtij komuniteti, teme të cilit ishte historitë e suksesit shqiptaro-amerikan. To my compatriots in this room, le të frymëzohemi nga historitë e suksesit, nga më të mirat tona, për të bërë të mundur që Shqipëria dhe Kosova të jenë një tjetër histori suksesi në Ballkan dhe që Ballkani të jetë një tjetër histori suksesi në Europë. Europa ka shumë nevojë për një histori suksesi dhe kusht tjetër përveç Ballkanit perëndimor mund të jap një histori suksesi. Ne jemi e vetmja histori suksesi që mund të shkruaj tani Europa. Le ta bëjmë realitet. Kongresmeni Charles Rangel tha se të gjithë shqiptarët në Amerikë janë ambasadorë të vendit të tyre. It's a great honor for us in the House of Representatives. Pambarësisht gjithçka që keni kaluar, SBA-t janë një shtet i ri. Ne kemi nevojë, ne jemi të fuqishëm, të mëdhenj, të pasur, të shëndetshëm, por jemi vetëm 400 vjeç, ndaj kemi nevojë për miq të tjerë me histori më të pasur, që të jenë në gjendje të bashkohen rrugën tonë. Për senatorin Mark Kirk, marrëdhënia shqiptaro-amerikane duhet forcuar më tej. It is a very special relationship. Është një miqësi e veçantë, një miqësi që e çmojnë shumë këtu në SBA dhe që gjithashtu e çmojnë shumë personalisht. Ndaj jam i vendosur që të forcojmë këto marrëdhënie të shkëlqyera. Ndërkaq në një intervistë për Foreign Policy, Rama ju përgjigj kritikëve të tij që akuzojnë se përqendrohet më tepër në imazhin e Tiranës dhe jo mjaftueshëm në betejat e saj më endemike, përfshirë korrupsionin, varfërinë dhe papunësinë. Unë mendoj se problemi i varfërisë nuk mund të zgjidhet pa krijuar kushtet që njerëzimi të jetojë në një hapësirë më të bukur, në një mjedis më të pastër dhe më dinjitoz. I pyetur për debatin për ekstremizmin, Rama deklaroi: Europa ka Donald Trumpët e vetë sa andej këndej, të cilët janë shfaqur për para Donald Trump dhe që praktikisht e kanë turpëruar Europën me pikpamjet e tyre për emigrantët, me pikpamjet e tyre për muslimanët dhe me pikpamjet e tyre për vetë Bashkimin Evropian. Edhe në intervistën për CNN, kryeministri shqiptar tha se deklaratat e Donald Trump janë shqetësuese, ndërsa pyetjes së gazetarit nëse po del nga kuadri diplomatik duke komentuar zgjedhjet e një vendi tjetër, Rama ju përgjigj duke thënë se lider nga gjithë bota kanë shprehur shqetësinë për deklaratat e Trump. Gjatë një ceremonie në varrezat e Arlingtonit, Rama ka nderuar ushtarët amerikan. Rama tha se këto homazhe janë dëshmi e respektit të shqiptarëve ndaj heronjve amerikan dhe rikonfirmimi i partneritetit mes dy vendeve.